Tërko, mi gjithë të cim më të të klasim tani specifikisht për politikën, për protestën e mbajtur në brëmë nga opozita për gjitha debatet që janë për cilë, për gjithashtu edhe për ardhëmërinë politike, do të diskutojmë në studio me juristin nga Partia Demokratike, Skerdian Dulin. Skerdi, shumë falenderit që jemi ne. Falenderit juve. Tërko, do të presim në studio avokatin Gylsen Zhlima, për ndërkohë nisim bisedën bashkë. Skerdi, arriti diçka protesta e djeshme nga, po themi, kritikat që janë bërë protestave të Partisë Demokratike, është që shkoj, dëgjoheshin fjalime, dhe të nesërmen nuk ndryshon të asgjë. Pam një protestë më radikale që ndoshta mund të vlej në mesazhin politik, pra beson se do të përmbushen deri në fund kërkesat e demokratëve, specifikisht për qeverinë teknike? Do duhet përmbushen, por nuk është vetëm qeveria teknike problemi. Problemi është se në Shqipëri nuk bën më zgjedhje. Problemi është se demokracia në Shqipëri është kthyer në një libër që në një libër me prralla që lexojnë fëmijët në mbrëmje për të zënë gjumi. Kemi shkuar në fletën e fundit të këtij libri dhe për fat të keq ne nuk protestojmë dot më për problemin e taksave, nuk protestojmë dot më për korrupsionin, nuk protestojmë dot më për varfërinë, nuk protestojmë dot më për emigracionin, sepse regjimi Edi Ramës ka arritur në fletën e fundit të librit të tij që është burgosa politike. Burgu politik i Ervin Salianit nuk është thjesht halka që ndezi këtë lloj, nuk është taj çakmaku që ndezi këtë lloj zjarri. Është problemi se ky lloj zjarri kishte kohë që në fakt ishte mbrojtur nga vetë qeveria, duke pas parasysh që komandon praktikisht gjithë shtetin, pra komandon dhe ato që nuk duhet të komandoj, se që janë instancat e drejtësis, dhe vetë vetë ju kemi ardhe ditën që ne nuk kemi asë një rrugë tjetër, veç se të zbarkojmë në shesh. Sigurisht që protestat nuk do të ndalen, do të jenë të një tjetër stili, pra dje në një farë mënyre mungoj blokimi rrugëve për shëmbull, por do të jetë protest në radhës. Do të jetë blokimi rrugëve në gjithë Shqipërinë, jo vetëm arteret kryesore të Tiranës, po të gjitha arteret kryesore të Shqipërisë, sepse vetëm kështu kupton Edi Rama. Pra kemi arritur tek zhja e alfabetit për të folur me kryeministin e Shqipërisë, i cili drejton qeverinë më të korruptuar të Evropës dhe një ndër më të korruptuarat e botës. Dhe në absolutën e vetë ne nuk kemi një mekanizëm tjetër. Pra dje në protest, mua më kanë nxjerrë Edi Rama. Pak kush mund ta besoj, po më kanë nxjerrë Edi Rama në protest sepse duke pas parasysh se në çfarë niveli është korrupsioni dhe ku ka degraduar shtetin në Shqipëri, që ka degraduar në një situatë që burgoset, nënkryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, drejtuesi një nga katër qarqet më të rëndësishme të vendit, një nga politikanët e rinj më të talentuar të Partisë Demokratike, Ervin Saljani, pra shkohet në burg thjesht se ka denoncuar një familje kriminale. Nuk e gjeni dot në Europë, do ta rithem prap, një familje të tillë që njëri vlla bën trafiku ndërkombëtar drogës, vllai tjetër bën ministrin e brendshëm. Kjo nuk ndodh. Dhe këtë ka denoncuar Ervin Saljani, fatkeqësisht sot ndodhet në burg. Pra, po flasim që kemi arritur në këtë pikë. Pra, mua më vjen keq që nuk protestohet dot për rritjen e taksave, më vjen keq që nuk protestohet dot për korrupsionin apo problemet e tjera, sepse regjimi e ka çuar makutërinë e vet deri tek burgu politik. Pastaj sigurisht që protestat do të vazhdojnë me mënyra të tjera, e ritheksoj në protestën e radhës, do të ketë dhe po ua jap si informacion, do të ketë bllokim rrugësh në të gjitha arteret kryesore të Shqipërisë. Sigurisht të Tiranës edhe të gjithë Shqipërisë, patjetër, se do të jetë kapilare. Partia Demokratike është një parti shumë e madhe dhe ka mjaftueshëm burime njerëzore për të bllokuar rrugën edhe rrugën e Surrelit po deshë Tirana. Pra, mund ta bëjmë me Tiranën të shkojë me helikopter në Surrel për të shpëtuar, se ndryshe nuk del dot nga kryeministria. Pra, në një farë mënyrë, këtu nuk kemi shkuar me dëshirë. Okej. Kemi ardhur si pasojë e veprimeve represive të Edi Ramës personalisht dhe të gjithë pushtetit të tij. Okay. Dhe sigurisht që do të vazhdojë kjo rrugë. Patjetër që kush priste dje që Tirana të kolapsohej më keq se sa aq, në fakt duket sikur është gënjur, po dje nuk ishte një protestë si të tjerat. Unë kam 12 vjet që protestoj kundër Edi Ramës, dje ishte protesta e parë pa podium, protesta e parë pa folës. Sigurisht që sepse njerëzit ishin thirrur në revoltë. Në revolt, njerëzit kishin kërkuar, nuk kemi nevojë. Ju dëgjojmë gjatë gjithë kohës në për ekrane, tani në e lini fjallën neve. Okej.
Ju uroj mirë se ardhi avokatit Gylsen Zhlima. Avokat, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë do doja opinionin tuaj paraprak për protestën, është folur edhe për procedime, është folur edhe për raportin e përdorimit të gazit lotësielës dhe veprimeve të dhunshme të një pjesë të opozitës. Çfarë të bëri përshtypjen tërësi duke patur parasysh edhe ligjin në koncept, por dhe teoritë politike? Së pari duhet kemi parasysh që partia që fton qytetarët për protestë, revolt, mbështetje civile, është ajo partia e cila nuk ka bërë një detyrë që gjykata kushtetuese ja ka dhënë në kohë, që ka qenë ndryshimi i dispozitës së kodit penal për marrjen e leje nga autoritetet, por bërë një marrëveshje të famshme për amnistin penale. Pra ajo t'i bënte, ose më mirë t'i bënte presion Partisë Socialiste në pushtet që të ndryshonin këtë dispozit ligjore, sepse ishte për në favorin e sajt. Përveç kësajt, ka dispozitat e tjera ligjore, penale, të cilët japin sankcione të rënda. Nuk duhet të merrem tek pjesa penale, sepse dihet që Partia Demokratike ndonjëherë vendos njerëz të sajt në disa pozita të vështira dhe në fund fare fajtori gjithmonë gjendet diku tjetër dhe jo aty brenda vetes. Kjo protest më mu duk si Luli 2. Luli 2 i kshu ishte. Bënte shkatrime, bënte atë propagandën e tij dhe në fund fare i çonte njerëzit në përkomisariate, i lëshonte në komisariate dhe më në fund fare shkonte bënte marrëveshje me Edi Ramën. Dhe tani kemi Lulin 2 në rastin konkret që kemi Partinë Demokratike për një shkak ligjor shkon mbëllokon rrugët apo bën sikur bën mosbilje civile, por në datën 26 korrik, të lutem më kujto, a u bën një marrëveshje famshme që bloku listat u mbyllën totalisht dhe kemi në ligjin aktual zgjedhor dy lista, një të fiksuar drejt për së drejti në KQZ dhe tjetra do të jetë me sovranit të votoj. Pra, çfarë më thot mua Partia Demokratike? Dhe Partia Demokratike nuk mund të jetë opozita, sepse në rast se këta shkojnë në qeveri teknike, më jepni mua një rrugë zgjidhje ligjore dhe politike. Bëhet qeveri teknike. Ajo qeveria teknike me çfarë do mbështetet? Nga deputetët e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Pra, termi opozit, në qoftë se këta shkojnë në qeveri teknike, e heq Partitë Demokratike dhe bën bashkëqeverisëse. Pra, edhe në këtë aspekt ka një shembull të mirë, Gylsen, Maqedoninë e Veriut, përmbajtjen e zgjedhjeve. Po ne s'kemi kulturë politike, si do ta bëjmë ne? Pra, ne nuk mund, ne nuk kuptojmë apo nuk duam të kuptojmë Kosovën, kur e kemi ngjitur dhe kemi shumë afër, se sa të kuptojmë ne për Gjermaninë, për Francën, për Italinë, për Greqinë. Pra, duhet të kuptojmë ku jemi dhe çfarë duam të kërkojmë. Pra, Partia Demokratike del edhe thot, unë të bllokoj rrugët. Një sekond, ti bllokon qytetarin e thjeshtë. Ti normalisht shko bllokon Ministrinë e Brendshëm, shko bllokon Ministrinë e Rendit Publik, çka janë këto ministrit e tjera, shko bllokon kryeministrinë, shko bë veprime të tjera të cilët mos jenë të dhunshme, sepse nesër pas nesër, duke u referuar rezultateve, Partia Demokratike mund të jetë parti qeverisëse. Atëherë më lindë me mua e drejta që nesër të mendoj sikur do vinë një kryeminist më arrogant se Edi Rama dhe do shkoj unë të bllokoj rrugët ose do bllokoj ministrit. Pastaj Partia Demokratike do më thotë, kemi një kodin penal. A është drejt kjo? Jo, është e pa drejt. Pra, gjeni rrugë të mira. Jo, mund të jetë dhe po patjetër, tek bumerang. Po patjetër, sepse po mbllokove mua rrugën ku un po qarkulloj dhe un nuk ta kam shkaktuar problemin, se un jam qytetar i lirë, normalisht i zgjidh rrugë zgjidhje që mua mos ma nxisësh jetën edhe ti, sepse ti je Partia Demokratike, nuk je opozita në tërësi. Pavarësisht se e kanë marrë me qeramarrje këtë titull në opozitë. Okej. Skert ke diçka në raport me së pari nuk e gjen dot një kryeministër me arrogancë se Edi Rama, kërkojnë në gjithë planetin tokë se gjen dot se ekziston si njeri një stereotipi. Po pse bëni marrveshje derisa që ka kështu? Nuk e gjen dot. Ja do ta shpjegoj edhe pjesën e kodit zgjedhor. Keni bërë kodin zgjedhor unë personalisht Edi Rama keni bërë me mua. Prandaj në prova pikërisht që ti fiksoja disa tani për debat kemi ardhur, kemi ardhur për jo, okay, gjithsen vetëm ta thot logjikën dhe do keni kod barabartë. Së pari, kodin zgjedhor nuk e zgjodhi Partia Demokratike. E zgjodhi Edi Rama. Fatkeqësisht Edi Rama i ka shumicën e votave në parlament. Unë personalisht jam kundër këtij kodi zgjedhor. Unë do ta doja sistemin me lista të hapura. Kam firmosur peticionin për hapjen e listave zgjedhore në Shqipëri. Por nuk është dorën time kjo. Për fat të keq është Edi Rama ai që vendos sepse ka shumicën e numrave. Pra ka marr peng Partinë Demokratike. Po nuk është se ka marr peng Partinë Demokratike. Së dyti, në lidhje me amnistinë. Unë mendoj, këtu detyrimisht më tërheqet pak profesioni,
që amnistia duhet të ishte, dhe kam thënë në këtë studio, Gjojsa, kemi qenë bashkë disa herë për këtë çështje, amnistia duhet të ishte shumë më gjerë, duhet të ishte kapilare në shumë vepra penale. Jo. Sot në përburgjet tona, ka njerëz që rrinë për vepra ordinere, ndërkohë që janë krejt pa rrezikshmëri. Pra, unë mendoj që amnistia penale serioze nuk duhet të jetë aq e ngurtë sa u bën thjesht bëj një saktësi. Muajt e fundit. Të më lejo të lutem. Unë thash diçka tjetër. Kur ju bërët një marrëveshje për amnistinë penale, pse në të njëjtën kohë nuk e detyruat Partinë Socialiste që nëpërmjet reformës apo çfarë doni ju amnistisë penale të bëni të disa korrigjime te kodi penal, përsa i përket pjesëmarrës së njerëzve në tubime, që të çdo qytetar mos të jetë në presion të policisë së shtetit, të cilët ju ndër vite keni votuar si Parti Demokratike. Po patjetër, po ju them, nuk ju them pse ju bëni marrëveshje me Tiranën, edhe ju nesër pas nesër si parti do të bëni marrëveshje pra me Tiranën, se ju pret Komisioni Antikorrupsion. Pra, ju pret, aty e keni. Thjesht këto janë thjesht propagandë. Jo, kjo nuk do ndodh. Që ju afru. Shiko, atë. Një sekond, s'ka mundësi jo, që na pëlqen vula e morëm. Tanë lutem, a jo jo. Gatrecia e Tiranës. Po fakti që të lash mos abuzo me kohën që jo jo, tani që të dënuan në Sajanin, bën mbi vendosje e kapur. Atëre. O është e kapur. Unë për mos bësh mbi vendosje e lash një sekond, po ti mos abuzo me këtë fakt. Okej, nuk ka. Do të thotë. Po, Partia Demokratike sa të ekzistojë kjo tokë, nuk do të marrë pjesë në Komisionin e Agron Gjafës. Okej, më sidhë alternativë, kjo është e pa negociueshme. Më sidhë alternativë. Bashkërendimi, Gylsen Gjoje, bashkërendimi i jetës parlamentare ka vdekur në datën 26 shtator. Burgosja Ervin Saljanit, në 26 shtator, ka vrarë njëkohësisht çdo lloj bashkëtese parlamentare, çdo lloj diskutimi, bashkërendimi të jetës parlamentare. Ka mbaruar kjo kapitull. A që më pak që mund të imaginohet që deputetet e Partisë Demokratike të shkojnë në përmend sot të marrën pjesë në një komision që e drejton një person një familje kriminale. Okej, shkon nga Zmen Bardhi dhe merr pjesë. Ço do thuash? Shkon nga Zmen Bardhi dhe Flamur Noka dhe merr pjesë dhe ty nuk ndodh. Ço do bësh? Po nuk ndodh me votën e partisë tënde. Po ndodh mos e ka ndodhur, mos më thuaj gjë që ndodh. Nuk ndodh në këtë moment. Ka mbaruar ai kapitull. Ai kapitull ka mbaruar në 26. Pyetja ime për Partinë Demokratike është. Dhe tjetra. Kush është platforma juaj për një reformë të re të drejtësisë? Pra, derisa kjo është e keqe dhe ka ardhur edhe në asistencën e amerikanëve dhe europianëve. Në bindjen time personale. Tani, për ju çfarë është? Ja ta them. Janë të këshik këta, si do të ndryshojnë? Po, ja ta shpjegoj unë. Më thuaj. 1. Ligji për funksionimin e SPAK-ut. 2. Për zgjedhja e Këshillit Largjësor, Këshillit të Prokurorisë dhe po i kemi këto, si do të ndryshosh? Si parti politike flasë, po pra, si platformë, ku është? Gabim janë për zgjedhjet e Këshillit Largjësor, Këshillit të Prokurorisë, Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë dhe ligji për funksionimin e SPAK-ut, se nuk mundet që ca prokuror të komandojnë dhe gjykatën. Në Shqipëri kemi kthyer mbrapsht drejtësinë penale të botës, po, që prokurorët komandojnë gjykatën. Do të thënë prokurorët e SPAK-ut. Tu je dakord besoj. Po patjetër që po do ishte të shkëmbur, po mos ishte dakord në këtë pikë. Jo, dakord, pse jam dakord? Mos kam dalë përmi që jam dakord me këta, sepse jo, jo, në këtë pikë, po nëse profesionalisht nuk je dakord. Po këta kur votuan reformën e drejtësisë si qytetar thjesht, nuk më pyetën. Po nuk është se ka një mekanizëm direkt. Po një sekond, po patjetër referendumi. Mekanizmi që vetë këta e kanë normuar dhe vetë këta e kanë menduar. Të lutem, mos e zbrit një debatin të po jo, për po prit një sekund. Beso. Unë vetë kam qenë, unë personalisht kam qenë kundër, po çdo të thotë. Nuk mund të dalësh në 2024, ku në 2016 të ka kapur për hundësh kryetarin e partisë. Po prit mos e sbarova. Zim Bashën e ka pa ambasada amerikane dhe europiane dhe kanë detyruar të shkojë të votojë aty dhe të votoni ligje një parti politike nga deputet që ende janë sot asaj partie politike flas. Edhe të votojnë ligje pa na pyetur ne si qytetar. Mbarove? Tani, po jo, s'do mbaroj derisa duhet ta mbaroj. Mirë, Gylsen, po, ta bëjmë po, me kohë të barabartë. Nuk mund të dilni ju viktim ku ju jeni autor. Më fal, të kërkoj ndjes. Nuk mund të thoni si ju për 2008. Si jo jemi ne autor? Autorët me Edi Ramën që keni bërë një marrëveshje të keqe demokratike në vend, që vetëm demokraci nuk quhet. Është sa reforma zgjedhore 2008-s. E keni ndryshuar, vetë keni bërë. Vetë numroni, vetë votoni, ja, vetë shpatën rezultat, vetë vini zhvëshgut. Jo, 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 vetë të gjitha. Dhe është e pamundur të mendosh. Autori në të njëjtën fotitë dhe viktimë. Tani edhe në procedim penal do thoshte tjetrin duket se atëherë që ke shumë Shqipëria e nderuar ka rreth 90 KZAZ. Të ftoj në cilën do
të duash ti, të shkojmë bashkë në ditën e numërimit të votave. Po çfarë ta bëjun kur ju vetë keni të bësh vëzhgusin se si numërohen votat? Po se unë më shikoj në ekranet, ekranet televizionit të bën më mirë vëzhgimin se sa ju edhe partitë tjera politike. Të lutem, se s'kam as zë sot. Të lutem. As unë gjithmonë kam problem. Atëre, të ftoj të vish me mua në cilën nga 90 këza z të dëshirosh. Nuk ke pas. Zgjedhjet në Shqipëri nuk e kanë problemin ditën e zgjedhjeve. E kanë problemin se zgjedhjet në Shqipëri vendosin grupet kriminale. E kanë problemin se shtabi elektoral i Edirames janë organizatat kriminale. Ky është problemi. Këtë nuk ndalojmë dot ne. Dhe nuk është se është disfatizëm fakti që unë them që po Partia Demokratike nuk po ndalon dot këtë. Realisht nuk po ndalojmë dot blerjen e zgjedhjeve. Nuk po ndalojmë dot dhunimin e zgjedhjeve. Nuk po ndalojmë dot për fat të keq, po është frenë, është gaz, frenë gaz. Po të lutem burr, të lutem duro të mbaroj një herë. Po Partia Demokratike. Po duro të mbaroj dy fjalë më burr, duro. Po, jam mbaroj. Nuk mundet që ne shkojmë zgjedhje, po ndërkohë zgjedhjet janë vendosur deri shtunën. Pra e di la është thjesht fasadë. Sepse grupet kriminale. Atëherë na thoni mos marrni zgjedhje. Ja, ja, një sekond. Jam dakord me këtë, po edhe kur vjen pikpyetja, po themi tek ultimatumi, zoti Berisha u pyet sot në rast se nuk garantohen këto drejta, a do të bojkotoni zgjedhjet. Pra fuqinë parlament nuk ka, sepse do duheshin votat e majorancës. Fuqinë nëpërmjet protestës deri në momentin që flasin nuk e kemi parë të detyrohet rana ndryshoj diçka. Kaloi dhe një marrëveshje deri diku e heshtur për kodin zgjedhor, edhe pse opozita u përpoq të thoshte ndoshta edhe me të drejtë që kaq mund të bënim, mund të kanojë. Smetë të pas zgjo opozitën. Në rregull, pra, dakord. Tani të shpjegoj, Partia Demokratike. Opozita e ka mbyllur. Se na kishte të pamundur. E opozita e ka mbyllur. Shiko. Mos bën negociat. Opozita e ka mbyllur. Ndoshta për ta zbutur pak më shumë. Po jo, po Skype ishte pak më i menaxhueshëm, po ka mundësi të më lësh të mbaroj një fjalë. Po jo, është shumë e bezdishme kjo. Nuk ka mundësi të hidhni fajin diku tjetër. Po tani duron njeriu, ç'është kjo? Okej, më jep ç'është kjo flak. Po më mirë. Po edhe ju jeni, duhet të jeni më dialog, e kuptoj, është jeni parti politike. Nuk mund të bëni vet çdo gjë. Fajin e ka ai, e ka. E dim që është ai, kur ai duhet i ka gjithë. Gjithsesi mos i ndërhyni njëri tjetrin, do të kemi. Na doni edhe me Skype, imagjino arrogancia juaj në rast se vini në pushtet, do jeta akoma më të mëshme. Po un po të lë të flasësh dy fishin tim. Po ti nuk mund të thosh orë minutë që jeni viktimë për gjithçka. Më thot tani ku jeni autor? Unë të di jurist, nuk të di neurokirurg. Ti do ta ndryshosh turin tim tani, po ç'është logjik? Tani po mirë, edhe ti nuk mund të më bësh ndërhyrje tek mua. Jo, nuk të ndërhyri, për të qenë fair. Po tani të lutem politike flas, jo ndërhyrje. Okej. Partia Demokratike e ka mbyllur çmendurinë e bojkotit të zgjedhjeve një herë për gjithmonë, që s'duhet të shëndodh as atëre, dhe po flet këtu me të vetmin anëtar të Këshillit Kombëtar në atë kohë që ka folur në Këshillin Kombëtar dhe ka votuar kundër kësaj marrëzie. Në 2019, kur u bojkotuan zgjedhjet lokale, ju falin e Diramës 60 bashki në tavolinë dhe ato bashki më pasi përdori si ç'dihet për të blerë dhe votat e 2021-shit. Se jemi në situatën sot edhe prej marrëzisë 2019-s. Po është temë vetë kjo, po deshe e bëjmë diskutim, pa tjetër. Sepse i qëndroj qëfar kam thënë në mbledhen e Këshillit Kombëtar në 19 prill të 2019-s. Okay. E kam atë fjalim ende. Pra, Partia Demokratike e ka përfunduar epokën e bojkotit zgjedhjeve. Problemi nuk është kjo. Partia Demokratike si opozit reagimin ka ndorë, se pa tjetër nëse diku shpret që ne të shkëpare në një qerë, gabon, duhet të ndryshojshin njësër. Nëse diku shpret që Partia Demokratike të shëndrojnë detashment ushtarak, gabon, duhet të ndryshojshin njësër, nuk e bëjmë do të ne këtë pjesë. Çështja është që po, në mjetet demokratike, me mjetet njerëzore, ne do t'i bëjmë të gjitha përpjekjet tona dhe unë besoj që me ato mjete të cilat unë kam propozuar, Partia Demokratike e fiton betejën me Edi Ramën. Po, Partia Demokratike, nëse nuk do kishte gabuar në seancën e fundit parlamentare që Edi Rama t'i kishte përjashtuar 24 deputet të saj, Partia Demokratike do duhet që në sallën e Kuvendit të Shqipërisë të hynte në grevë urie. Dhe ju nuk e imagjinoni dot se çfarë ndodh nëse larg qoftë në atë grevë urie ndron jetë një nga deputetët e Partisë Demokratike. Edi Rama nuk gjen më tokë në Europë për të fshehur jo më në Shqipëri. Ma beso. Pra, Partia Demokratike duhet të shkojë në këto masa. Unë mendoj që radikalizimi i protestave të Partisë Demokratike do shkojë drejt grevave. Sot e paralajmëroi dhe Berisha këtë fakt. Është ajo çfarë unë kam thënë këtu javën e kaluar që kemi qenë bashkë. Partia Demokratike nuk ka një alternativë tjetër përballë Edi Ramës përveç grevës së urisë në parlament dhe sigurisht mekanizmat të tjera po të kësaj gjatësie vale. Pa diskutim që nuk do të jenë të vetmet, grevat nuk do të jenë të vetmet dhe unë jam i bindur që
po, dhe ata të cilët e kanë toleruar Edi Ramën në këtë lloj marrëdhënieshi bën, do të vi momenti që do të thonë, hey, bëj pak bek të lutem se këtë e kaluar shumë limitet. Okej. Okay. Kjo është japim dhe Gylsenit, Gylsen, se i takon radikalizimit, mund të prodhoj kjo diçka? Asgjë nuk do të prodhojë, thjesht është një, do të thojë, një lëvizje e cila nuk jep asgjë konkrete, sepse një parti politike jemi mësuar që ajo bën politik nëpërmjet platformës dhe dialogut me qytetarët, dhe nuk është ajo partia e cila do të bëjë veprime të dhunshme, sepse në fund fare do t'i rikujtohemi asaj çfarë tha Zoti Rama, kundërshtari këtyre politike, ai i cili tha që 97-ta, pra, mos kanë një imagjinat apo ndonjë kërkesë ai që ta çojë si 97-ta që qytetarët të friksohen ndaj Partisë Demokratike. Kjo është rrezik për Partinë Demokratike sepse në atë kohë Partinë Demokratike dëmtoi ajo ngjarje kriminale që ka ndodhur në ato vite. Por mos shkojmë aty. Shkojmë çfarë konkretisht do Partia Demokratike? Don të ndërgjigjësoj qytetarët. Ndërgjegjësimi i qytetarëve nëpërmjet revoltës, radikalizimit apo dhunës apo presioneve apo frikës apo gjitha këto panikut nuk e sjell Partia Demokratike në pushtet. Dhe në rast se ne marrim të mirë qenë që këta do bëjnë një rast ekstrem, do shkojnë të bëjnë grevurie, po edhe Zoti Rama bëri në të shkuarën e tij grevurie kur kishte përballë tij një Sali Berisha të keq. Berisha i thoshte le të vdesi aty. Po, le të vdesi. Dhe unë i them këtyre tani, Rama Berisha i thoshte aty, unë i them temi mirë, ose ambulancë, ose taksin e fundit t'i kenë aty dhe t'a presin. Po nuk është kjo rrugëzidhje, sepse e vetëmja rrugëzidhje është kjo. Shkojmë dhe bëjmë diçka për qytetarët, merë me politika konkrete, që qytetarët ka nevojë. Gylsen, po ka funksionuar për ty fjala, dialogu, mirëkuptimi me spalve? Po edhe opozita një, përmendon që nuk është e tillë, dhe ndoshta për një pjesë gjëra ka të drejtë. Po këta nuk... Kemi par, veprime të dyshimta në raport me vendime dhe gjykatës kushtetuese, kemi parë elemente të theksuara të korrupsionit në qarqe ndryshme të qeverisë. Në këtë sens, vlen një qendres paqësore? Edhe njëherë, duhet kemi parasysh diçka. Po duam të jemi deputet ose jemi pjesë të Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, normalisht kushtetuta është e parë dhe nuk është anarshia. Mirë. Tani, në rast se gjykata kushtetuese ka dalë me një vendimarrje, dhe vendimarrja nuk është vetëm tek gërmat e fundit që gjykata vendos, por ka edhe një arsyetim ligjor tek vendimi, që do të thotë gjykata kushtetuese në shumicën e rasteve për dispozitave konkrete thotë vullneti politik. Vullneti politik gjet nëpërmjet palëve në parlament, jo në rrugë. Në rast se Partia Demokratike do të shkojë më ekstra, shkojë të bëjë diçka një hap më tej, patjetër do ta bëjë në një iniciativë legjislative, sepse i ka votat, pra ka deputetin, që të paktën një deputet mund të sjellë një nisëm ligjore, më thoni ju mua në një seancë plenare, në rast se ju keni dëgjuar një herë. Mund ta propozoj Gylsen, po smiratohet. Po patjetër, më mirë propozim se ty do ta miratoj popullin në rast se ti do të marrësh voton, sepse populli duhet bëjë një alternativë, në zgjedhjet e ardhshme do bëjë një alternativë. Do ndëshkoj qeverin, kështu është normalisht në një moment normal, e kupton që populli ndëshkon qeverin dhe të jep ty mundësinë sepse ti gjatë kohës kur ke qenë në opozit, ke marrë nisma të cilët e ke bën popullit që vdes për ty, po jo popullit vritet për ty. Pra ka diferencë njëra me tjetrën. Okej. Okay. Në rast se ti më bllokon mua rrugën dhe ti më bllokon mua, unë nesër do ta mendoj shumë mirë. Në rast se do votoj ty, se ti mos më pengon mua, mua më le të lirë, po pengoj Edi Ramën. Po pengesa e Edi Ramës nuk vjen vetëm duke të bërë propagandë edhe duke folur nga balkoni ai sikur po bëhet nami këtu. Normalisht ka korrupsion, ka gjithçka. Po si arriti për shembull marrveshje e famshme 2008-s me gjithë ato kriza, Gërdec, pastaj sti janar, zgjedhje, pastaj në 2023-shin, a thanë do vjedhin në zgjedhje u vodhën. Kur u vodhën, qetësi absolute në kampin e Partisë Demokratike dhe partive të tjera. Shko, duhet të kuptojmë një gjë. Kush të paktën kush ka fibër politike? Është pothuajse e paimagjinueshme në një vend normal që forcat politike të dy krahëve të mos bashkëpunojnë në jetën parlamentare. Nuk ndodh ndryshe. Nuk jemi në domethënë jeta parlamentare kështu presupozohet të jetë në gjithë botën. Kudo ku ka demokraci. Sigurisht Shqipëria sot ka rrëshkitur nga demokracia, ka përfunduar në të tjera hendeqe, po kjo është një çështje tjetër. Pra, nuk është herezi që dy forca politike se nuk jemi të parët që kemi shpikur bashkëpunimin parlamentar, të bashkëpunojnë për reformat caktuar apo për çështje caktuara. Nëse ky lloj bashkëpunimi në një moment të caktuar jep efekte, si thua, jep rezultate negative, kjo nuk e bën a priori bashkëpunimin si filozofi të gabuar.
Për kundrazi, mund të jetë, siç mund të jetë për shembull sistemi zgjedhor. Fakti që sistemi zgjedhor i 2008-s, pra marrveshja e 2008-s, ka probleme, kjo nuk është domosdoshmëri që ne të pranojmë faktin që po bashkëpunuan dy palët politike, është pazar. Jo, absolutisht jo, sepse ka interesa të qytetarëve në atë histori. Duhet të kuptojmë edhe diçka. Fakti që ligjvënësi ka përcaktuar që ka disa ligje për shembull që kalojnë me 84 vota. Pse? Do të thotë që një qeveri normale nuk i ka këto numra. Pra duhet një bashkëndim i jetës parlamentare për të shkuar në këto lloj reformash. Ka çështje që duhet votuar me 2/3, pra duhet 94 mandate në parlament, të që do të thotë asnjë shumicë parlamentare nuk mund të ketë. Rrjedhimisht do të shkojmë në bisedim parlamentar. Kjo nuk është herezi, nuk e ka shpikur Shqipëria këtë lloj diskutimi. Është demokracia që është ka lindur njerëzimin në këtë çështje. Ideja është që Partia Demokratike me Edi Ramën nga ky moment e tutje, të paktën në fazën që ne jemi sot, nuk ka se çfarë bashkëpunon, për shkak se është vetë Edi Rama ai që së pari nuk është interesuar, së dyti Edi Rama në këtë moment është në momentin e tij represiv. Pra, tenton ta zhbëj, ta zhduk, ta azhësoj Partinë Demokratike. Do të kthehet një përgjigje në lidhje me vulën, se është një diskutim marrëdhënie këtu në Shqipëri. Pse ju dha vula Partisë Demokratike? Po mirë, ka në njëri normal që ka mend që funksionon me gjakë, me tru në këtë faqe dheu, që mendon që Partia Demokratike nuk është ajo? Ora, ne mund të jemi më të këqinj të botës, po ne jemi Partia Demokratike. Nuk është se del dikush... Po, vetë e zgjodhët të zimbashu. E përfundova. Jo ti, se ti që në kundër, po... E përfundova. Vetë e zgjodhët. Ideja është këtu që nuk është çështja a jemi ne të mirë, a jemi ne të këqinj. Së pari, së dyti. Po, mërë, po, do të themi tani, se ka momenti të themi të gjera. Që vulën Partisë Demokratike ja dhanë ata të cilët donin faktor stabilitet, e duan Shqipërinë faktor stabilitetin Ballkan, dhe nuk donin që Shqipëria të kishte ty me flak në parlament. E donin Partinë Demokratike të kthyen në institucione. Ata i dhanë vulën Partisë Demokratike, i dhanë... Ndërkombëtarët që e shpallën në ngrata, i dhanë vulën... Prit, po që rësi ka? Në ngrata ka shpallën një familje, jo një parti. Partia ka minimumi 600 votues, minimumi. Pra, po flasim se jam unë demokrat. Kjo nuk më bën mua anti-amerikan. Pra, vula është për mua, është për 600.000 si puna ime, që s'kan lidhje me këto histori. Non grata është një person, është një familje, e s'gjith vetë, është në qështje më vete. Nuk ka lidhje me vullën e Partisë Demokratike. Ata të cilët komandojnë në këto rast segmentet caktuara të sistemit drejtësisë, e detyruan Edi Ramën që të toleronte që Partia Demokratike të hynte në sistem, të hynte në institucione. A kishin interes faktorin ndërkombëtar që Partia Demokratike të ishte ende në flakadan në parlament? Jo. Pse? Sepse pamjet e parlamentit Shqipërisë bërë në gjiron e botës. Dhe ndërkohë që ne duhet, se kush merret me politikë duhet ta zgjerojë pak diapazonin, pa të diskutim që po flasim për një vend që duhet të jetë faktor stabiliteti në Ballkan. Dhe nuk mundet që ne që pretendojmë të jemi faktor stabiliteti, të ishim në parlamentin ty me flak. Pra, nuk është se ja dha Edi Rama vulën Partisë Demokratike, po të jetë për Edi Ramën, e thash edhe herën e kaluar këtu në studio, Edi Rama na paketon Auschwitz-ne. Po të jetë për dëshirë të ti. A i thjesht nuk ka mundësi të bëjë, këtë së është frikacak. Pra, nuk është se Edi Rama në një periud caktuar u tregua dashamirës në Partisë Demokratike. Jo, absolutisht. Edi Rama dalon nga Enver Hoxha, se Enver Hoxha ishte mëtrim. Enver Hoxha ishte diktator, ashtu si që është Edi Rama, por Edi Rama është frikacak. Është paranojak, pra Enver Hoxha i pushkatonte shokët e gjyshitim, Edi Rama nuk i pushkaton dot. Një patë sotëm. Pra, në këtë situatë e mine, nuk nërkupton, e ripërsërisë, bashkëpunimi politik, nuk është armiqësi, sepse jeta parlamentare ta sjellë në një moment që qytetarët ka nevoj për këtë loj bashkëpunimi. Sepse, e ritheksoj, fakti që sistemi zgjedhor, se ka ngel ashtu si Gozhda Nasradinit, këj debati që marrveshja 2008-s, marrveshja 2008-s. E që do të thotë kjo? Po problemet marrveshja 2008-s i nxorrit tani. Nuk i nxorrin 2009-ën, as nuk i nxorrin zgjedhjet e 2013-s. Pse? Sepse qoftë zgjedhjet e 2009-ës të fitoi Partia Demokratike, qoftë zgjedhjet e 2013-ës të fitoi Partia Socialiste, ishin zgjedhje. Pas 2013-ës ne na janë vrarë zgjedhjet. Mendoni ju që Berisha po të donte, kishte një shanse Edi Rama të fitonte? Po të donte të përdorte instrumentat për te politikës, për te institucioneve zgjedhje? Ma besoni që jo, por lejoj zgjedhje Berisha që erdhje Edi Rama në pushtet. Ashtu si që ne i fituam në 2009-ën zgjedhjet me këtë kod zgjedhor, i humë më 2013-ën me këtë kod zgjedhor, qëfar bërë Edi Rama e ndryshon këtë kod zgjedhor vetë në 2020-ën?
se mos harrojmë, Edirama prishi koalicionin 2020. Pra, atë marrëveshjen e 2008-s e prishi Edirama në 2020. Vetë. Okej, në rregull. Pra, sistemi zgjedhor, marrëveshja e 2008-s nuk ishte problem a priori. U bë problem me kalimin e kohës, por nuk është ndarja në qartje. Çfarë është ajo marrëveshje në thelb? Por është ndarja në qartje e sistemit elektoral. Pra, Shqipëria 12 zona. Po dhe sikur ta bëjmë Shqipërinë një zonë elektorale. Mendon dikush Shqipëria një zonë elektorale, ta dini, me që unë jam i vetmi këtu në këtë studio që merrem me politikë aktive edhe me statistika zgjedhjesh, me Shqipërinë një zonë elektorale fiton Edirama. Për këtë të jeni të bindur. Okej. Mirë, Gjulsen. Kështu me këtë reformë që bën mund të shkojë 80 mandate Edirama. Është e rrezikshme kjo. Cenim për demokracinë është kjo, por ju e bërët në negociatën me Partinë Socialiste. Pyetja juaj. Jo, komend... rase kishe një replikë, po, sepse... Tani, për vullën... Kërti adresoj dhe një pjesë. Po, për vullën, t'jem realist, tani, nuk mundet të themi publikisht që ndërhyjë dikush nga jashtë që t'jipet vulla Partisë Demokratike Saliut. Pra, kjo është e pamundur të ta mendojmë dot dhe të realizohet një kjo. E dyta, për vullën, unë jam shpreru disa erët e këtu të ju, që vulla normalisht i takon atit që ka shumicën në rastin konkret, militantët e Partisë Demokratike janë të Sali Berishës. Kështë e vërtet, kështë fakt, nuk mund të mëhoj dot. Politikisht nuk ishtë asë politikish, një dyshim, por... Gjukata, gjukata, juridik, po, gjukata, po, jo, jo, pse, gjukata nuk fute të bëj kontrol me vendimare dhe vetë organizimin e antarësisë, se atërë do ishte e pa tolerushme që gjukata ti imponoj organeve të brëndshme partijake këdo një kryetar. Është lufta midis grupeve që të mbizotrojnë kush është kryetari tyre dhe duke zbatuar procedurën. Këte shikon gjukatën, procedurën e jashtë të partisë, jo të brëndshme se si kush është kryetari është Lulja e Saliu. Kjo është çështje tjetër. Pra dhe që në fillim kam qenë pro që vulla do të shkojë te Sali Berisha sepse edhe ai e provoi në rastet e pra, na takon. E morën, po na e dhuruan. Edhe njëherë, po të them nga aspekti juridik. Po pra, në aspektin juridik na takon. Politik ju më that. Në aspektin politik na takon. E çojm pak mbrapa. Po pastaj na pas ka dhuruar Edirama. Edhe njëherë, nuk thash unë ka dhuruar Edirama, gjë e parë dhe ju that më parë situat që të huaj të u friksuan sepse kishin frikë, edhe në fund fare u vendos për sa. Unë mos e them më herët, jo tani. E thetim përpara. Unë patjetër unë qendroj ide. Po, do thotë që akoma edhe me këtë reformë, do thotë një huaj ndryhet te sistemi jon gjyqësor. Por do thotë, më jep alternativën që mos ndryhen më këta të huaj. Sepse dhe unë kam frikë, kam panikë, që do të thotë një huaj merr ka ndikim tek një gjyqtar dhe gjyqtari në fushën e gjithë në burg, e papranueshme. Por nuk do merrem me këtë aspekt, sepse unë e di që Partia Demokratike, njerëz të papjekur ka rreth vetes, Gazmend Bardhi, një person i cili thoshte nuk bashkëpunoj me non grata, dhe në fund fare edhe nga balkoni poshtë shkoi te dritare ku ishte, edhe në protest doli, edhe në fund fare kur fut Saljani në burg, tha nuk kam më marrveshje me Dirama. Çfarë do të thotë kjo që ata bënë marrëveshje përpara me Tiranën, në kurrizën e qytetarëve shqiptar, se ne duhet në interes jon. Po çfarë është marrëveshja në kurrizën e qytetarëve për shkakun? Edhe një herë, po, qytetarëve shqiptar, shiko, qytetarë shqiptar. Urrëzua marrëveshja e 2008-s, ku kuptimin e kush asnjë marrëveshje nuk është urrëzu. Jo, jo. Është i keni si problem, marrëveshja e 2008-s nuk është problem. Pra, keni bër notarizim te Tiranës për çdo gjë. Të tipit 2008, 2009, 2013, 2014, 2015. Si 2009, 2009 ne mundëm me Tiranën. Po prisi, a bërt marrëveshje me Diramën? Po ju në 2009 nuk bën marrëveshje. E bën në 2008-ën, në 2009 e mundëm. Me atë kohë zgjidhur Ramës i dha të ndim që sot ju të flisni për Ramën, që Rama është mbret dhe kalu mbretit. Është fakt konkret. Po se ka bën ligji këtë. Po edhe një herë. E kanë bërë metodat parapolitike të historisë. Tani parapolitike ka qenë edhe në kohën e 2013-s ku ishte Partia Demokratike në pushtet, që kishte edhe ajo oligarkët. Por bëheshin zgjedhje. Edhe një polici, tani se jam avokat dhe një polici, amator që s'dinte ç'të lidhë dy fjalë. Bëheshin zgjedhje. Tani lejohen zgjedhje. Po edhe atëre, se nëse Berisha do funde... tani, a më me një rast të bukur që ishin zgjedhje dhe kishim 3 javë me pa rezultatin e zgjedhjeve lokale, mos ishte rasti i Ramës ku ishte kryetari bashkie. Tani a është turpi botës kjo që të presim ne rezultatin e zgjedhjeve 3 javë, 4 javë në një shtet demokratik? Tani, të lutem. Tani nuk mund të themi dot. Shiko, po nuk mund të thuash ti për Ramën. Po ne mund të bëjmë dakord. Po edhe se nuk mund të bëjmë në debat. Mos më detyro të bëjmë avokat i Ramës, Rama të ketë deputetët vetë ta mbrojnë. Po ju mos e sot në debat kjo se ku bëjmë dakord. Edhe të më thoni Vonesa në numrin. Ka qenë super yll kur ka qenë kryeministër dhe ky që ka kokra mafioz dhe kriminal më i madh i vendit edhe nuk bën për kryeministër. Po e thua ajdut dhe kriminal mos bë marrëveshje. Jo, nuk mund të vendosësh ti një ajdut. Ja dëgjoj. Të ruaj shpinën tënde. Ja dëgjoj. Nuk bën marrëveshje me ajdutin. Atëherë tre policinë dhe rras në burg. Okay. Shumë thjesht. Okay, po ju nuk mund të më thoni
Kësajt radhe Rama që e ka mirë, ne nuk mund të imponojme dhe në dilë një viktim. Nuk mund të zotritin edhe viktim dhe autor. Me metoda politike si imponojme dhe autor. Normal, imponojsh, shkeme te imponojsh. Me metoda politike jo. Po pa tjetër imponojsh. Po të njështë do vit ju për leksion juve. Të lutem, kam një moment se ku i imponohemi ne Edi Ramës me metoda ligjore, krejtësisht demokratike. I vetëm që ju shpëton juve, Saljani që të shkojnë në fund farë në rase umë një zjedhjet, është sfidon Edi Ramës se e ka fut drejtësie vetë ashtu si thoni ju, bëhet kryetari i Partisë Demokratike, sfidon Sali Berisha dhe i thotë, ti nga balkoni s'bëre asgjë, tani më le mua të drejtoj Partinë Demokratike. Mirë, kjo është temë tjetër. Është skenar i mundshëm. Po të shpjegoj diçka, po shpjegoj juve, ti më realizisht. Po patjetër, po duhet vetëm një Saljan del nga burgu. Të shpjegoj një gjë tjetër. Tani, shkuam ne në gjykatën kushtetuese për një nga njerëzit më të korruptuar të Tiranës, Solta Xhaçkën, e cila vodhi nga 4500 metra tokë atje në Dërmi, falsifikoi dhe letrat e do dilte investitorëve strategjike që ne që vim nga malet të mos ngulnim çadrën aty, se për fat e tha edhe në këtë televizion, të mos ngulnim çadrën aty nën detit. Gjykata kushtetuese e drejtësisë së re i thotë Tiranës, këtë çështje e vendosun. Çfarë bën Tirana? E merr vendimin e gjykatës kushtetuese dhe e çon në tualetin e kuvendit. Nuk është rrezik, po them. Pra, gjykata kushtetuese thotë që mandatin e deputetes Solta Xhaçka duhet ta gjykoj unë. Edi Rama thotë jo, s'ja çoj unë gjykatës kushtetuese. Pse? Se po të shkoj mandatin në gjykatë kushtetuese. Edhe pse aty ka Edi Rama interferencat e veta, pa diskutim, unë mendoj që gati mos ndoshta ka edhe shumicën në gjykatë kushtetuese, ata gjyqtarë do faktojnë vjedhjen. Dhe nëse Edi Ramës i del që ministri i ti ka vjedhur 4500 metra tokë, në vijnë bregdetare për të shpallur investitor strategjik dhe investitor strategjik ka shpallur vetë Edi Rama me firmën e ti, këtë Edi Rama nuk mund të pranoj dot dhe qëpon nuk pyet për gjykatën kushtetuese. Pra, me metoda politike këtë sundimtar e kemi të pamundur të rivalizojmë, këtë jam duke thënë, asë me metoda institucionale e kemi rivalizuar me gjykatën kushtetuese, me metoda institucionale ne mund kemi pa fund kritika për drejtësinë. Nga unë i pari, ose ndoshta nga unë i fundit e Berisha i pari, nuk diskutohet fare. Çështja është që ne drejtësin për aq kohë sa i çojmë kallëzime penale, jemi duke e njohur. Ç'a ndodh tani? Unë i them drejtësisë që Ilir Beqa është një nga njerëzit më të korruptuar të Shqipërisë. Pa diskutim. Ç'u bën drejtësia? Mahetonte në gjendje të lirë dhe Beqa kishte kaq siguri sa që dilte nga SPAK-u, sepse kishte një prokuror që e mbronte aty në SPAK dhe vidhte edhe në derë të SPAK-ut me telefon. E kuptoni se çfarë hajdutësh bëhet fjalë? Ja për këtë kontingjent po flasim ne. Pra, nuk është se unë se njoh drejtësinë. Unë e njoh drejtësinë pra aq sa i çoj kallëzime penale. Problemi është se drejtësia s'njeh veten. Drejtësia nuk njeh situatën serioze se ku ajo duhet të jetë. Dhe diçka tjetër. Shiko, unë do ta përsëris që vetëm se jemi në minutat e fundit dhe okay, do të them jo, përfundoj dhe kalë e mbyllim avokat. Unë do ta përsëris që partit politike në Shqipëri, në kushte normale, në kushte politike, në pika të caktuara pa diskutim që do duhet të bashkërendojnë jetën parlamentare. S'ka rrugë zgjidhje tjetër. Nuk ka rrugë zgjidhje tjetër. Për aq kohë sa ka opozit dhe opozit, do të thotë që ne patjetër jemi aty për të bërë kontrollin e korrupsionit të qeverisë së Tiranës, jemi aty për të kontestuar vjedhjet e Tiranës, jemi aty për të demaskuar vjedhjet e Tiranës, por jemi aty të përgjegjshëm edhe ku në ato momente që e lyp nevoja bashkëpunimin parlamentar për ligjet saktuara pa diskutim që do bëhet, është bërë si kur partia demokratike të shuhet sot. Dhe të vi një opozit e re, ma nga këta që janë rrugve që bëjnë si reformatorët më dhenjë, ma beso që do bashkëpunojnë dhe këta me Edi Ramën. Pse? Se s'ka mekanizm tjetër si mbahet në këmë demokracia. Demokracia mbahet në këmë nga jeta parlamentare. Jeta parlamentare në momentet saktuara kërkon shtyllat e veta që është bashkëpunimi parlamentar. Oke, avokat, fjala për mbyllëse, një këshill në rast se ke për... Si kuptova që Partia Demokratike nuk është parti politike, por është prokurori, etosi dhe byroja kombëtare e hetimit të Kosovës së Enverit. Pra roli i Partisë Demokratike është që të bëj punë në parlament dhe jo të bëj policin. Po ta mbaroj unë se normalisht jo të bëj policin as prokurorin sepse vetë ligji shprehet qartë që këto kompetence ja kemi dhënë gjykatave dhe prokurorive dhe institucioneve të tjera. Në gjykatë shkuam dhe ne shkretët. Në fund të fare duhet të kuptojmë që klasa politike shqiptare 34 vjeçare nuk e sjell demokraci në vend. Pra, ajo që themi ne demokracia e vërtet nuk është e vërtet, është thjesht një demokraci e cila bën sikur është demokraci, por në fund fare është një marrëveshje midis
Zotit Rama dhe Zotit Berisha dhe Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Asgjë më shumë nuk mund të japi një marrëveshje tjetër përveç asaj që ka dhënë ndër vite këto dy parti politike. Pra mos pasi një zhvillimi ekonomik të qartë, një plani të qartë të rrugëzidhje alternative për shtresat e mesme, këto nuk e ka sjell kurrë. Qytetarët sot largohen sepse është për fajin dhe për shkak të atyre që kanë dërguar deri këtu ku është situata politike në vend. Po më lejon të them edhe diçka tjetër që është shumë e nevojshme. Jam shumë dakord që një person që është në burg ose është në arrest në shtëpi, patjetër të don solidaritetin ton, por një pyetje kam për Partinë Demokratike, po mund të jetë një pyetje e cila mund t'ja dok shumë vitet patjetër të marrim një përgjigje. Deri kur do të jeni viktim e kësaj të klase ku jeni vetë ju pjesëtar? Faleminderit. Okej, mirë, avokat, faleminderit shumë. E që ishën studi, s'kerti shumë faleminderit. Faleminderit juve. Mirëmi që falenderoj dhe juve që në ndoqët, bazë të rikëthejmi nesër në orën 13, dhe atër që ndrojnë Top News për lajmet dhe zhvillimet më të fundit, bashkë mirëpafshim.